sot të jesh një qenie njerëzore. Këtë përpiqet na bëj Daniel Penac, autor francez, mjaft interesant edhe me shumë humor, përmes librit të ri Ditari i një trupi që vjen në nënpërkthimin e mjeshtrit Edmond Tupia, me cilin do të bisedojmë sot. Profesor, mirë se erdhe në Rreze Dielli. Mirë se ju gjeta në Rreze Diellit. Çfarë ka ky ditar? Ky ditar ka gjithë ato gjëra të rëndësishme edhe më pak të rëndësishme që një fëmijë ka vënë rreth e vetja e tij, vënë rreth e vetja e tij dhe i shënon. Nuk është një detaj tipik klasik që unë shkruaj mendime, ndjenja, përshtypje dhe ja jap të tjerë ta lexojnë ose dikujt vetëm. Ky është një detaj që ai se javas njeriu të lexojë. Edhe është interesante që është trupi, le të themi, heroja apo personazhi kryesor, dhe trupi fizik. Trupi fizik, po, ne jemi një trup, sepse edhe truri, vatra e ndërgjegjes, e vedijes dhe e pavedijes. Truri është pjesë e trupit. Është pjesë fizike. Fizike, po sigurisht, shumë të tjetër. Pjesë fizike, kjo pjesë fizike, falë një misteri që akoma nuk është marrë vesh, ky tru, ndryshe nga organet e tjera që sekretojnë lëngje, qoftë gjendrat endokrine, qoftë gjendrat egzokrine, ky sekreton, në thonjza, mendim, produkti ndërgjegjes, ose disa, lëshon disa valë që akoma, nuk e studiuar më, që futën tek nën vedia ose pa vedia. Pra, trupi nuk është kaq i lehtë i komandueshëm nga pjesa e vedishme, jo nga vedia. E komandon dhe pa vedia, nën vedia. Edhe pastaj Freudi ka zhvillu këto gjëra, s'po hym kjo Freudi. Por autori ve theksin tek lidhja ngushtë që është midis trurit, trupit, të ndërgjegjes dhe fizikes, mendores dhe fizikes. Një lidhje që ne shpesh e harrojmë. Harrojmë, ne kujtojmë se jemi vetëm qenie shoqërore, ne jemi qenie biologjike, jemi bijë natyrës. Edhe si gjithë bijtë e bijat e natyrës, varemi prej saj. Por ky libër nuk ka të aspektin shkencor dhe mjekësor të trupit. Është ditar personal, pra është një lloj rrugëtimi personal. Absolutisht, absolutisht. Në qoftë se dikush tjetër do të bëjë të njëjtën gjë, ai s'mund ta bëjë njësoj. Ai do, se është tjetër njeri, lindur në tjetër vend, flet tjetër gjuhë, flasim për shqiptarët. Secili ka rrugëtimin e tij personal, vetjak, sepse jemi të ndryshëm. Edhe dy binjak që vijnë nga i njëjti shtrat, shtrat në kuptimin makth, domethënë placent. Në këtë kuptim, janë e dy binjaket, e vërtet janë në një pra shtrat, një placent, janë të ndryshëm diku në shoj. Ju tha që është rrugëtim tërësisht personal i gjithçka që ka ndier autori. Po mirë, pse duhet ta lexoj unë një rrugëtim personal të trupit të dikujt? Personalia ka një ka diçka që është e përgjithshme. Ai flet për trup social në libra, trupi social, e kemi një gjithë trupa. Kjo ndihet kur jeni në një vagon, treni, ose një mjedis ku ka shumë njerëz dhe diçka është e përbashkët edhe janë frymarrjet tona, janë reagimet tona, e përbashkët në kuptimin njerëzore. Por pastaj secili ka veçantën e tij. Prandaj është interesant njeriu, se nuk kemi të klonuar. Ditën ku do klonohet të gjithë njerëzimi, do merret njeriu më i përsosur, do i merren dy fije flokë, do klonohen gjithë tjerat. Tjerë, më i fund njerëzimit. Është gjetur një libër për vetëm për burrat këy, me që është ditari një burri dhe fiziku të një burri? Jo, po flet për gratë. Gratë, femra, është një vend shumë të rëndësishëm, se mashkulli pa femrën nuk mund të ekzistojë, si edhe femra pa mashkullin nuk mund të ekzistojë. Çifti, prandaj çifti Eva dhe Adami ose vaja dhe Ademi për muslimanët. Kështu që është është libri i çiftit, është libri marrëdhënieve profesionale, shoqërore, është libri i angazhimeve morale, politike, është libri luftës, i paqes, i dashurisë, i urrejtjes, nëpërmjet trupit, të gjitha ato. Shumë interesant. Por do të lexuar me pedagogjinë e mirë që çfarë do të mësoj nga ky libër. Aty mësoj shumë gjëra, për shkak të jap ty hollësi të vogla fare, ose detaje siç thoni ju sot, dy hollësi. Pra ve dorën, për një qikë gjakë, së po të pikset, merë piper të zitë të bluarimët, verë e sipër. E dje këtë se dje? Zotëria, kameramani. Uruajt në mëngjes, do të që ti ta këtë fiturën, e la fiturën, do të këtë të lëmuar, të butë të lëmuar, kafen, që ke bërë për të apirë, lere të vakët dhe lëgu me kafe. Kështu thot e i. Pas ka disa këshillat mira bukurie. Po, dhe qa s'ka, qa s'ka. Pasaj,
kur fillon ku ka probleme shëndetësore shumë interesant. Se si ti si njeriu në fillim fat më përshtypje, do operohem, do vuaj nga kjo, ha, ba, ha, pak nga pak ndihesh i brisht. Kjo është shumë interesant. Si ai na siguron neve që jemi të brisht. Po brisht është njerëzore. Ky është itinerari, rrugtimi i njeriu të lind jeton ato oscilacionet. Pa lëkundit, luhatjet, ë, dhe ndesh në fund fare. Po e thon kjo që nga fillimi deri në fund ka humor. I ndjen të holl humori. Këtë doja të pyesja se Penak mbahet për humor dhe për ironi. Po, ai është shumë interesant, është e kanë këta francezët e kanë këta, si do, francezët me origjinë nga jugu. Nga Korsika. Për shembull, se është me zeu. Vet Italia, autoironia, vet Italia, sepse kur ti e ndjen që lart inteligjencë. Po. Dikush ti e ndjen që do të tallet me ty, atëherë tallesh ti përpara vetë, ndonë ja pret atit hovin. The Guardian shkruan që Penak ka qenë gjithnjë një shkrimtar me humor, por është ndër më njerëzori nga shkrimtarët më bujari dhe dashamirësi për të kuptuar qenjet e tjera njerëzore. Pse? Nuk ka frenim, ai rrëfen, diku e rrëfen veten, atë personazhet i më imagjinar, ai rrëfen veten. Ai thë ky jam unë. Edhe kjo është traditë franceze në fakt. Edhe Victor Hugo, edhe Baudelaire kanë varje në poezi të tyre, në lezuz. O njeri, thot, mos haro që unë jam ti. Dhe ai, ti je unë. Dhe me kemi të qatë përbashkët. Dhe në këtë një lezuz i gjenë vetë vetën. Gjenë vetë vetën. Po të gjithë kërkojmë vetë vetën kërë lezojmë. Oh, e kërkojmë e gjenë, oh, këshu jam unë. Kjo është arritja më e madhe shkrimtarit. Sigurisht, por pandesh Penak është shkrimtar humanist, ai e do njeriu. Me gjithë pislliqjet që bën njeriu, e do njeriu, se kështu jemi. Ky është një mesazh shumë i madh humanist që jep në përgjithësi letërsi dhe arti i vërtet, por Penaku më sonti, është shkrimtar fantastik. Por do lecues niveli të themi mesatar, e lartë. Që ta mbyllim do thotë që të gjithë duhet ta lexojnë, sepse duhet zbulojnë se çfarë do thotë thjesht qenia njerëzore. Po. Do jo vetëm do zbulojnë, do rizbulojnë. Si ne kujtojmë se kemi zbuluar, dim gjithçka, duhet të rizbulojmë. Kështu që lexim të mbarë.